Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kushe kishtë menduar, vetëm duke përdoru lëkurat e qepës do të kuroni këto së mundje. Gjëja parë që bëjmë kur duham të ham qepës të aqërojmë atë, lëkurat e qepës hide në koshë por për fatë të keqë, kjo është një hapi gabuar se psa jo përmbanë, shumë vlera ushqimore. Lukura e qepës fuqizon aftësit shëruese të trupit madje mundet që të mbroj edhe nga disa format të sëmundjeve të këqia. Ajo përmban fiber të treqme dhe flavonoid që promovojnë elasticitetin e lukurës duke ju dhuruar një paracitit të re dhe pa akne. Kuercentina lufton radikalet e lira në gjak dhe inflamacionin. Ajo ullë stresin oksidues që shkakton së mundjes ti, arterosklerosa, së mundjet të zemrës, infekcionet të prostatës, ulqër në stomak, diabet dhe problemet me syrin. Lukura e qepës të funksionon edhe kunder allergjive, azmës dhe simptomave të tyre. Qaj lëkurave të qepës ndihmon gjithashtu në alkalizimin, e pëhashit të sistemi tretës dhe pastrimi në zdorës të trashë. Shkencëtarët po studiojnë në rolin e kuercentinës në ullin e kolesterolit në gjak dhe tensionit të gjakut por edhe inflamacionit, për më tepër ato bestojnë se lukura e qepës përmirëson rritin e muskujve parëndalon disa lojeve të sëmundjeve të rënda dhe trajton depresionin, Lëkura në gjurë kafe dhe shtresat e jashtë me të qepës përmbajnë shumë fiber, flavonoid dhe antioksidant, por edhe vitaminat A, C dhe E, të cilat mbrojnë qelizat e kuqe nga radikalet e lira. Lëkura e qepës dhe mban lëkurën më të rej dhe përmjërson funksionet e trupit. Fuqia e lëkurës të qepës Kuercentina të këllukura e qepës ullë tensionin e gjaku dhe parendalonë blokimin e arterjeve. Grënja e qepës ullë rezikune së mundjeve të zemrës, tumoreve të zorës të trashë, të mbi peshës, diabetit të tipit 2, problemeve gastrointestinale. Këllukura e qepës lufton që lizat e këqia, mykon baktere dhe shërben si antioksidant, si të përgatis një qajnë me lëkurën e qepës. Lëkura e qepës është detoksifikuese dhe, dhe mund të konsumohet si qaj. Receta Qëroj një qepën dhe lëkurat vendosteni në një kavanoz. Mbusheni me uj dhe lëre një kavanozin në frigorifer për 12 orë. Lëkura do të lëshoj në shqyësit në uj. Kulloj një lëngun dhe shtoni mjaltë. Pjenja të përpara fjetjes Qepa është një nga përbërësit kryesor të gurëzhinës i cili përdoret shumë për t'i dhënë shie ushqimit. Jo vetëm bën ushqimet e shishme, por edhe për mirëson shëndetin tonë. Këtu do t'ju tregojmë disa përfitime që ka specifikisht lëkura jonë nga qepa. Qepa është një burim i pasur i vitaminave minerale, antioksidantëve dhe elementove të tjerë ushqyës të rëndëstishëm si vitamina A, vitamina C dhe vitamina E. Të cilat janë jashtë zakonisht të rëndëstishme për të mbajtur largë së mundje të lëkurës këto vitamina ju mbrojnë nga efektet e dëmshme të rezeve ultraviolcë. Antioksidantët në qep ndihmojnë në detoksifikimin e trupit duke larguar toksinat nga qarkullimi i gjakut. Kjo pastron lukurën duke parendaluar kështu rezdiku e shfaqës të ndë një problemi të lukurës. Komponentët si kërcentina dhe fitokimikate të tjera të pasura mes shufur të pranishme në qepë ndihmojnë në luftimin e dëmave të radikaleve të lirë duke vonuar kështu shenjat e plakjes. Qepa ka veti antibakteriale, antiseptike dhe antiinflamatore që ndihmojnë në ullin e inflamacionit. Përmbajtja e vitaminës, veçanërisht e vitaminës C e pranishme në qep ndihmon në ushqimin e lëkurës duke bërë atë të shëndechme dhe me shkëllqim. Dhe një fakt tjetër, lëngu i qepës mundë që të ndihmoj në heqen e qelizave të vdekurat të lëkurës duke i bërë atë të shëndechme dhe me shkëllqim. Dhe një fakt tjetër, lëngu i qepës mundë që të ndihmoj në heqen e qelizave të vdekurat të lëkurës së buzove duke i bërë më të buta. Kolesteroli i lart është një nga faktorët i cili ndikon në rritjen e rrezikut të sëmundjeve të zemrës. Ai mund të mbahet gjithashtu në kontroll nëpërmjet medikamenteve por edhe ushqyerjes së shëndetshme. Çfarë është kolesteroli? Kolesteroli është një yndyrë domosdoshme për çdo qelizë të trupit. Kolesteroli ndahet në dy kategori i mirë dhe i keqë. Kolesteroli i mirë gjithashtu ndihmon në menaxhimin dhe mbajtjen nën kontroll të tij. Gjithashtu, studimet kanë treguar se qepa mund të jetë e mirë kundër kolesterolit. Si pas të dhënave, qepa është një perime shumë e mirë për shëndetin dhe madje ndihmon edhe kundër kolesterolit. Ajo është e pasur me flavonoid të cilët luftojnë inflamacioni dhe qelizat e këqia. Ky antioksidant, flavonoid, kërcentin, që gjendet e qepa, është edhe në shumë fruta dhe perimet të tjera, por kërcentina gjendet me bollok edhe të qepa e kuqe e cila ka aftësti të shkëllqyera për ullin e kolesterolit të keqë dhe mirëmbajtje e ati të mirë. Gjithashtu, Për shfrytëzimin e këtyre avantazheve, ekspertët këshillojnë për zjerjen e një lugë qaj me lëngë qepe, me një lugë qaj me mjaltë. Kjo sasi duhet pyrë qdo ditë për disa javë me radhë. Kjo kur konsiderohet një nga më të mirat kunder kolesterolit, si të përgatisni lëngën e qepës, pas të jelani mirë qepën duhet të zjeni, me gjithë lukur në një qajnik për 5 minuta. Sasia e mjaftueshme është një kokër qe për një të dytë në litë ose dy kokra qe për një litër rruj. Qepën mund të ndani në copa, ose të azdini të plotë. pas të mund të shtoni një mjalt dhe limon për të përmirësuar shien dhe të pini me njëher një, një gotë. Pjesën e mbetur mund të arruani në frigorifer dhe të konsumoni ditën tjetër mund t'a pini për rreth 5-10 dit dhe t'a përstërisni nëse është e nevojshme. Studimet konfirmojnë se shtresa jashtë me qepës është shumë e pasur me flavonoid dhe kuercentin, dy flavonoid të rëndësishëm dhe antioksidant që luftojnë inflamacionin. Kuercentina lufton në radikalet e lira në gjak dhe inflamacionin ul stresin oksidues që shkakton së mundjes të ateroskleroza, së mundjes të zemrës, të infekcionet të prostatës, ulqër në stomak, diabet dhe problemet me syrin. Lëkura e qepës funksionon edhe dhe kunder allergjive, asmës dhe simptomave të tyre. Qaj lëkurave të qepës ndihmon gjithashtu në alkalizimin e pehashit të sistemi tretës dhe pastrimin e zorës të trashë. Shkencëtarët po studiojnë në rolin e kërcentinës në ulljen e kolesterolit të keqë, në gjak dhe tensionit të gjakut, por edhe inflamacionit. Për më të i pra ta bestojnë së lukura e qepës për mirëson, rritin e muskujve parendalon, disa loje të sëmundjeve të rënda dhe trajton depresionin. Lukura e qepës e mban lukurën tuaj më të re dhe gjithashtu arrin që të përmirësoj edhe funksionet e trupit ton. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit